Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, fillimisht njëherë dua t'ju falenderoj, faleminderit shumë për besimin dhe për komentet e juaja pozitive në një video më herët, për historinë që ndam të djalit të dy bineqërve në fakt nga Elbasani që kishin çuar nënën e tyre në azil. Sot do të vim me rrëfimin e radhës. Është një rrëfim i tmerrshëm që në linjën time telefonike do të lidhet një burr në moshë, është 53 vjeç. Ky burr ka rënë në dashuri, edhe pse është i martuar, ka familje, e ka gruan e tij, por ka rënë në dashuri me gruan e shokut të tij. Se si ka ndodhur kjo histori, ju do ta merrni vesh gjatë rrëfimit që zotëria në fjalë do të ndaj dhe do të tregoj të gjitha emocionet. Unë dua më njëherë ta lidh që të mos humbim kohën. Përshëndetje, faleminderit shumë që më pranove ta ndash rrëfimin tënd me të gjithë shqiptarët. Përshëndetje, faleminderit edhe prej teje që më pranove. Faleminderit, jam shumë i lumtur. Unë të dëgjoj, edhe pse në fakt është një histori që don guxim, unë të dëgjoj dhe dua ta kuptoj komplet zanafillën dhe historinë që ti do ta tregosh, që je penduar, nuk je penduar, do ta shohim gjatë kohës në vazhdim. Po, pasi që ishte anonim, mendova të ndaj historinë time, një histori që do të paragjykohet, e dia man, unë jam i dashuruar. Isha në pushime me shokun tim, një shok që kam vite shoh. Do me thënë, jemi rritur bashkë. Ai u martua për herë të dytë me gruan që ka tani dhe vendosëm të shkojmë nga jugu i Shqipërisë së bashku. Duke shkuar andej, nuk ma kishte marrë mendja. Ta them me bindje të plot që do të krijoja një afeksion dhe afrimitet të jashtëzakonshëm me gruan e tij. Ajo ishte shumë e bukur, vazhdon të jetë shumë e bukur edhe këtë ditë. Dhe Me sa e kuptoj, domethënë keni qenë shok dhe vazhdoni të jeni shok shumë të mirë sipas teje. Po, shok E kuptova. të përbetuar. Ajo kishte një kulturë që tek gruaja ime më mungonte. Në fakt që në fillim kur jam fejuar, nuk është se kam dashur, por në ato vite mentaliteti jo edhe babi që ndërhynte, që dëshironte që të ndërtoj familjen. Do të them që e kam tradhtuar, por jo deri në këto nivele që të bine dashuri. Në pushime, filluam që të ndajmë kohën bashkë, të rrim bashkarisht, dilnim mëngjeseve, dilnim në mbrëmje, kënaqeshim. Ajo ishte shumë e ëmbël, dhuronte vetëm energji të bukur, vetëm pozitivitet. Njëherë si nuk e pash unë atë vajzë, si që ishte gruaja ime, gjithë me nervos, gjithë e mërzitur, jo falenderuese. Ajo ishte mirënjohëse tek martesa e saj, pa marrë parasysh se çfarë të bënte ai, qofte edhe një vepër të vogël. Teksa këto të dy shkuan të flejnë, një natë rastisëm që të mbesim vonë, unë e ftova për një gotë verë. Filluam që të flasim, të ndanim bashkë sekretet tona. Unë fillova t'i tregoj për gruan time, sepse isha mërzitur më nga kjo martesë, vetëm tensione. Dhe ajo filloi që të më afrohet. Më afroheshte aq shumë sa që nuk e mendova. Do me thënë edhe ajo e mbajti sekret historinë e saj deri në këtë pikë. Po, nuk tregoj ti as njërit ajo, as burit të vet. Dhe atë natë duke pirë një gotë ajo, një gotë unë, çuditërisht përfunduam në krevat. Dhe që aty brenda meje lindi një dashuri. Të nesërmen, të pasnesërmen, ajo silleshte sikur mes meje dhe asaj nuk kishte ndodhur asnjë gjë. Unë isha pak i sikletosur, se po të kuptoheshte do të humte kuptimi.
por ajo vazhdoi të jetë e ëmbël, e dashur, dhe ne u takuam edhe një herë, një natë para që të ikim. Ka qenë një natë e zjarrt që nuk di se si ta shpjegoj me fjalë. Dhe u kthyem në qytetet tona nesrit, e përshëndeta, më përshëndeti, falenderuam njëri tjetrin, gruaja ime përsëri e ashpër në komunikim me të, e ftohtë, dhe u kthyem në qytet. Kur u kthyem në qytetet tona, Vazhdoni edhe të shoku im- takoheni edhe sot ashtu? Bashkë, domethënë. pikërisht, po këtë doja të them. E kuptova. Ne me shokun tim vazhduam përsëri të kemi kontaktet se ishim shok, por e kisha një rëndes në ditët e para. Tani ka një vit e gjysëm që jemi bashkë. Ndonjëherë më dhimbset shoku im shumë se çfarë i bëra. E di që njerëzit po e morën vesh do të paragjykojnë. Ajo mundohet që ta ruan edhe marrëdhënien martesore, por edhe marrëdhënien tonë shoqërore. Kaloj mirë, dalim fundjavave, gruaja ime ndonjëherë nuk vjen. Por e shoh që brenda vetes, prandaj nuk kisha se ku ta shpreh këtë që e kam. Jam dashuruar tek ajo grua. Nuk mendoj më për fëmijët, nuk mendoj më për familjen. Më ri mendja vetëm tek ajo. Ditë dhe natë mendoj vetëm për të. Dua që ta takoj më shpesh, dua që të rim bashkë më shpesh, dua që të ndajmë kohën më shpesh. Jam i mendimit që t'i ofroj një ofertë që të ikim, të dy, diku larg. E dua, nuk mundem të largohem prej saj, E nuk e di kuptova. si të ta shpjegoj. Unë sinqerisht të falenderoj shumë për guximin. Me patjetër që do t'japin të gjithë komente dhe do t'japin një mendim për këtë marrëdhënie. Tani është një marrëdhënie që për mendimin tim si gazetar, si dëgjues i këtyre rrëfimeve, në fakt është një rrugtim i gabuar, por ti thua që zemra ta ndjen, domethënë zemra ta do. Këtu shkatrohen shumë gjëra, shkatrohet një shoqëri, shkatrohet miqësia që e keni ndërtuar me vite, shkatrohet besimi. Më thënë është një diçka që ti thyen shumë gjëra me këtë që realisht nuk ja vlen të bëhet e gjitha kjo. Po, shumë e vërtet, por unë jam dashuruar, unë e dua dhe E kuptoj, nuk e mund të kuptoj. heq to. Unë të falenderoj shumë, falë që ishe pjesë e rubrikës time. Faleminderit për guximin, unë me patjetër që do ta ruaj të gjithë, domethënë kjo gjë do t'jetë e ndryshuar me zë me gjithçka, dhe me patjetër që do marrësh të gjitha komentet që do të vinë, do t'jesh i tërë anonim. Ashtu siç ti e kërkove, por besoj që do të dëgjosh të Faleminderit gjitha shumë. komentet që do të vinë në kuadër të asaj që njerëzit do të gjykojnë apo jo rreth kësaj gjëje që ti po bën. Të falenderoj shumë. E pra të dashur miq, ishte ky rrëfimi i radhës. Do dua të marr mendimin tuaj nëpër komente, çfarë do t'i kishit thënë këtij zotërie i cili domethënë ka bërë këtë ndryshim në jetë.